Sa vite kalove këtu në kampin e Tepelenës? Unë në kampin e Tepelenës kam ardhur në vitin 1928, 6 muaj mbas lindjes time, nga Dukati i Vlorës. Baba imu Aratis, nga që ishte eksponent i Ballit Kombëtar, dhe kemi jetuar këtu 28-54. 6 muajshe u bëra 6 djeqe. Kampi i Tepelenës, ju e keni dëgjuar nga tërë, ka qenë një kamp i çfarosjes. Po ne shqyqyr Zotit, disa prej nesh, bjetuam. Këtu diku ka qenë një grop, nuk e di se ku, dhe bashkë moshatarët e mi më hodhën atë grop, duke lozur, dhe unë kam vullën e Tepelenës në balë. Mamaja ime ka patur me vetën e saj vetë mua, dhe dy vëllezrit e mdhenj që i kapte ligji, kurse tre fëmijë të tjerë janë mbajtën peng në Dukat për të kapur baban. Me një fjalë, ju nënës time ju privuan fëmijët 12 vjetë resht, pa i pa fëmijë, pa dëgjuar janë gjalla po vdekur. Në 60-68, njëri nga vëllezrit e mi erdhi në Savër të Lushnjës dhe ka gjetur nënën, e cila nuk e njohu djalin e saj. Kampit Tepelenës që unë bijetova, bashkë me shumë moshatarë të mi, këtu pleq edhe fëmi ishin me një fjalë të destinuar të venin në Varreza. Pleq edhe fëmi, nga dizanteria, nga ushimet jo të mira. Këtu ka ardhur njëherë një doktor Luka nga Gjirokastra. Edhe ishte në këtë sheshin e madh diku ishte një kazerm që bëj ushimi. Doktor Luka erdhi, po pati kuraje shumë të madhe për atë kohë. Dhe i thotë ati guzhonjeri dhe oficerit, këta njërës ja i mbani si njërës, ja i pushkatoni, sepse atë bolgurin e gjeti me krimba të kuq, edhe me të drejtën e mjekësis i dha një shilm ati kazanit edhe e derdi. Kështu kamp i internimit i Tepelenës ka qenë kamp çfarosje, për të tërën e, po mbijetuam, patë në fatin e mbijetuam, shqyqyr Zotit, Zotit është i madhë. Si shkoj jeta jote më pas? Më pas kanë qenë kampet e tjera të internimit, ka qenë... Sotit e kalohme në kampet? Ne kemi qenë në Tepelenë, bas Tepelenës në quanë në pluk të Savrës, në bas plukut në quanë në Savrë. Jeta ndryshoj paka shumë, sepse punon të nëna ime. Këtu s'kishte punë, nëna tona këtu ngarkoheshin me dru në përmale dhe i bini drut për familjet e oficervet. Këtu s'kishte lek, s'kishte pag, kurse në fermaj pak më ndryshe, për gjithë mund kemi qenë të diskriptuar nga sistemi. Gjithmonë kemi qenë, na kërkonit na ullin kokën, po neve kishim në prindër shumë të mirë, ishim prindër pa shkollë, po shumë të zgjuar dhe shumë larkë pamës. Mua në nëmë thoshtë gjithmonë, mos të të vi turp që të thosë të cariste, se kampi Savrës ishe në indarë në dy pjesë, të internuarët dhe të lirët. Ata të lirët në flisin carist, ose balist, mos të di turp, sepse neje ata nuk e di që do të thotë fjalla kulak ose carist. Pra ndaj ti t'je shkrenare për atë fjallë dhe nuk e ndjeni me një fjallë këtë peshë. Nuk e ndjeni, po ndjeni peshën tjetër, sepse nuk ishim kokën të angrini për mësime tona, se nuk ishim edhe me një fjallë njërës të humbur. Fëmite sektoreve t'ishin inteligenca e së kaluarës. Kështu që ne nuk mundëm të shkolloheshim aqë sa deshëm. Deri sa o martova kam qenë në Savër të Lushnjës.